10 të prangosurit si trafikant të kokainës që ishte sjell nga vendet e Amerikës Latine për të përpunuar në Shqipëri, e dëgjuan në heshtje versionin e prokurorit të SPAK, i cili tregoi se si ata u sinkronizuan për të importuar 850 lëkurë brenda të cilëve gjendej drogë. Fillimisht përmes avokatëve ata kërkuan ndërprerje të seancës, derisa mbrojtja të njëjë me aktet që tregojnë se si përgjatë një viti, 7 shqiptarë dhe 3 të huaj u përgjuan në lëvizjet e tyre duke testuar së pari sjelljen e kolumbianit Julien Narvarez, 41 vjeç, dhe më pas edhe të Jose Vasquez dhe Samuel Serrano. Dy venezuelianët këmbgulën para gjyqtares Irena Gjoka, se po para gjykohen pasi janë nga Amerika Latine, dhe për ta bërë bindës këtë version, shtuan se kishin ardhur në Shqipëri, njëri për mbjelljen e flokëve dhe tjetri për të realizuar blerje rrobash përmes Turqisë. Por pavarësisht këtyre alibive, prokurori i posaçëm Adnan Xholi është i bindur, bazuar në provat e grumbulluara, se dy shtetasit nga Venezuela së bashku me shtetasin nga Kolumbia kishin ardhur në Shqipëri si ekspert të veçimit të kokainës nga lëkurët e gjedhve. Gjykata e lanë në arrest të 10 midis tyre dhe pronarin e objektit ku ishte vendosur laboratori në Qerek, si dhe të tjerë që banesën në kodrën e diellit e kishin kthyer në rezidencë droge, e sjell nga shtatori e në vazhdim. Gjatë vlerësimit të ligjshëm të arrestimeve, gjykata urdhëroi gjithashtu ndalim të publikimit të akteve të SPAK ndaj të dyshuarve të përfshirë në një rrjet ndërkombëtar droge. Si kompani Guask përdorej një shoqëri e krijuar Enkas për trafikun dhe që e kishte bazën në periferitë të Tiranës në një ambient të marrë me qera. Sipas të dhënave të prokurorisë posaçme, bazuar në vëzhgime dhe përgjime, rezulton se pikërisht në këtë bazë kryej depozitimi i lëkurëve të kriposura e po ashtu edhe veçimi atyre që ishin të ngarkuara me kokainë dhe që më tej transportoheshin në tre baza të tjera, dy prej tyre laborator. Ende nuk është përcaktuar se sa është sasia që do të gjenerohej nga lëkurët e kriposura, që pas peshimit rezultojnë të jenë 48 tonë.